Çfarë ndodhi më konkretisht? Vllai ka ikur ka një muaj në Greqi, te fëmijët, do kalonte Pashkët dhe do vinte. Mirëpo, ndodhi mbrëm, unë para dy ditësh isha këtu, kontrollova, s'kishte gjë, mirëpo ka lënë një komshi këtu ai që vjen për ditë për të ushqyer qenin. Mirëpo, kur kisha ardhur sot në mëngjes, kishte gjetur një person këtu në dritaret. Me vrap kishte lajmëruar policinë, lajmëroi dhe vllanë andej, vllai më mori mua se kisha unë çelësat e shtëpisë. Erdha këtu, me këta të policisë, bënë verifikime të tëra, ai na kishte ardhur fillimisht kishte thyer atë xhamin aty në të dritare, po s'kishte gjetur gjë aty simas asaj. Dhe ardhur ke kjo dritarja këtu e shtëpisë. Këto xhama këtu janë të vegjël, mirëpo ai ka tentuar që të futet aty. Aty ka ngecur gjysmë trupi, as nuk dilte, as nuk ashtu. Në mëngjes, ai zotëria që vjen këtu ushqen qenin, e gjeti të vdekur këtu në xham. Kjo është një zonë që njihet për vjedhje apo nuk ka po, nuk, unë nuk jetoj këtu, prandaj unë jetoj larg, po erdha se kisha çelësat e shtëpisë që mori policia. Po, po, e lajmëruam vllanë. Patjetër i shokuar. Po, patjetër, nuk diskutohet. Ca si të hyn tjetri në shtëpi dhe me hijet bën. Megjithatë ai është nisur do kthehet. Sa më shpejt. Çfarë moshe kishte personi? Ky do të ishte te 35 vjeçat. Mendoni se mund të jetë njeri Nuk di gjë, nuk njoh fare këtu në zonë jam. Nuk e di. Policia më pyeti, ishte fytyrë e paparë fakt. Ishte me kapuç, i rregullt tamam me doreza. I përgatitur për vjedhje. Po, po, i përgatitur për vjedhje. Po, nuk kishte asnjë kartë identiteti nga një gjë, nuk kishte në xhep. E kontrolluan ata policët, po, ata e kontrolluan. Erdhën ata zjarrfikësës, pastaj e morën. Se kush ishte personi, akoma nuk është i paidentifikuar.